Christ Prismus. Këtë ditë bizeduat shpesh, sidomos në Kosovë, për një plan franco-gjerman në Kosovën. Në fakt, ka një problem të madhë. Është e vërtet që para të ditësh këti plani i thanë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirë. Do më thanë, i dërguar i posaçëm Escobar, sigurisht i bëri lode. Edhe normalisht kuptohet që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të gatshëm ta pranojnë këtë lloj ndërmjetësimi midis Serbisë dhe Kosovës. Një nga specialistët amerikanë thoshte se Europianët mund t'i japin fund duke i detyruar 5 shtete që nuk e njohin Kosovën, si Spanja, Slovakia, Kipra, Greqia, edhe merë fund edhe loja e Serbisë. Por në fakt nuk është aq e lehtë. Nuk është aq e lehtë. Nuk mund të nisësh nga të tjerët për të garantuar pastaj njohjen. Këtu ekziston o një joshje e madhe në plan, ose një friksim i madh. Të dyja kanë të njëjtën vlerë, mund të jenë edhe të dyja bashkë, si joshja edhe friksimi. Është e vështirë që të krijosh idenë për mi atë që mund të bëjt të shkurdiset një mekanizëm i kurdisur keq në lufta e Kosovës. Mund të jetë një joshje shumë e madhe për Serbinë, që gjithsesi është paralajmëruar nga Vučići që është e papranueshme, thotë mund të japin megjithëse shumë pak thot, për këtë punë, për të bërë një veprim të tillë, e sigurisht që do të dilnim jo ka shumë patriot, bile do të dilnim tradhtar. Dhe një kohësisht Kosovë që vazhdojnë me terminologjinë jo kushtetuta, jo është e papranueshme, kjo është e papranueshme. Nuk kanë dalë, nuk ka rrjedhje të planit franco-gjerman. Dhe kjo të bën pastaj të sigurt që këtu ka edhe kërcënim. Përderisa nuk ka rrjedhur, domethënë për ata që e lexojnë ose që ju thuhet ose nuk mund t'ju shtrohet në tavolinë si plan, thjesht ju bën pikat planit në bisedim për të ulur midis presidentit edhe kryeministrit. Ajo që mund të kuptoj unë është që për të arritur në një njohje reciproke, duhet të ekzistojë edhe modeli reciprok jo i njohjes, po i respektit. Respektit të ndërsjellët i cili mungon. Dhe duhet mungojë edhe frika e ndërsjellët. Të dy kanë frikë nga faktori brendshëm. Dhe kjo është ajo që peshon akoma më tepër në të famshme në marveshje që mund bëhet midis Serbisë dhe Kosovës. Nuk e di sa mund t'ju besohet e sa mund mos t'ju besohet, për më duket shumë e fështirë, jashtë zakonisht e fështirë, që brenda 2 jave, 3 jave, dikush thotë e brenda muajt zgjidhet ky problem. Nëse, unë shpresoj që të zgjidhet, për më duket jashtë zakonisht e fështirë. Jo se janë të fështirë serbët edhe kosovarët. Në përgjithësi në këtë çështje do të bëhen të fështirë edhe evropianët. Më të lehtët në këtë çështje janë amerikanët, edhe ishin shumë më të lehtë me Trumpin, por sigurisht sot jo vetëm që nuk kemi Trumpin, i cili e futi në një lloj rrjedhje tjetër këtë punë, por kemi edhe të tjerë që sigurisht nuk janë prezidentët e Trumpit. Do shohim çfarë do ndodhë. Është shumë interesante, po do shohim. Edhe çfarë fjalësh, sidomos fjalësh, ofertash dhe për më tepër çfarë kërcënimesh do të jenë në planin franco-gjerman. Unë do të doja më tepër të dija kërcënimet, jo ofertën. Ato janë që mund të zgjidhin problemin. Me serbët dhe shqiptarët nuk zgjidhet me anë të ofertimit, zgjidhet me anë të kërcënimit. Shofim.